jemi vendosur sot në Çair për të ndjekur të gjithë procesin e votimit si presidenciale, po ashtu edhe parlamentare, se si do shkoja, do t'jenë qeta dhe si do të përfundoj i gjithë kjoj procesi votimit. Pra në Çair gjithë set votojnë 57.482 votues, ndërsa janë të shpërndarë në 86 vend votime. Ne jemi stacionuar në shkollën fillore Ismail Qemali këtu në Çair, në të cilën ka 7 vend votime dhe gjithë set me të drejtë vote janë 5.062 persona. Votimet janë hapur në kohë, në ora 7, në këto 7 vend votime, dhe deri tani gjithçka ka shkuar në rregull. Pra kishim edhe deklaratat e qytetarëve të parë, të cilët dolën për të shfrytzuar të drejtën e votës, pra propozoj që t'i ndjekim ato dhe rikthehemi përsëri. Pritni nga këto zgjedhje. Çka priti? Inshallah mirë bëhet për gjithë popullin shqiptar, çka do thon tjetër. Çi kjo është? Ne mnogo. Ne vlogu shtazë. Nema, ne verujem da će ima neke promjene, neke bitne. Sve na ljubavo da bide. Da bide sredano sve. I mir i red da ima. Red. Mir vo svetu da ima. To je najvažnije. I zdravje da ima. Zdravje. Pra që kërkuan qytetarët që t'jenë zgjedhjet qeta, si ato të kaluare që lanë vërtet një mbrojtje shumë të mirë në procesin e votimit, ndërsa në Ismail Qemali, ku edhe jemi stacionuar, ndoqën nga afër procesin e hapjes së procesit zgjedhor në vend votimin 2941, ku rreth 400 qytetarë apo të komunës së Çairit kanë të drejtën e tyre të votës. Morëm edhe kryetarin e këshillit komunal zgjedhor, zotri Basri Aziri, i cili tha se ka filluar gjithçka në rregull dhe janë hapur kutitë e votimit në ora 7 mëngjesit, por propozoi që ta ndjekim edhe deklaratën e kryetarit Basri Aziri. Jemi mbledhë si komision në ora 6:30, jemi sistemu, i kemi atë aparatin biometrik e kemi vënë në funksion edhe kemi fillu me sukses, pa kur një farë problem. Kanë filluar të vinë dhe votuesit e po? Po, tëri tash, dikun afër 5 votues kanë votu. Po votojnë, do një po voton edhe për kryetarë, edhe për deputet, do një vetëm për deputet. Do me thëmë deri tani nuk ka pasur ndonjë problem? Jo, nuk kemi hasë problem, jo. Këtë gjithë kanë rregull. Sa është numri votuesve në këtë vend votimi? Afër 490. Pra si që përmenda pak më heret, 57.482 votues të komunës e Çairit kanë të drejtën e tyre të votës në këto zgjedhje parlamentare dhe presidenciale të vitit 2024. Dërsa këto ishin informatet e para, rëndësishme është se gjithçka ka filluar në rregull, kutijt janë hapur në kohë dhe deri tani nuk ka ndonjë problem të raportuar. Për detaje tjera do të kyçemi nga ndonjë vend votim tjetër në ora 10:00.